po më duket sikur me qenë kjo në një farë deponie ilegale. Apo bajtosh vesk që kjo du të me konë një prej pjesëve matë ndotëna që i kena po qërë dhe knej, ka... të merë. Hajde këtë qëto këqëre. Se kur po afrohësh, po e ki ma bizarre eksperiencen. Absolutisht e të mërshme. Jemi në Vilbashtovë, apo sa e ka ljumë Vilbashtovën, shumë ofër grykderdhje së ljumit që kumben. Qëre me qka po servohemi në qëfar pamje, absolutisht të mërshme të mbeturinave. Uje po duket shumë i pastërt, gjithçka po kthehet në diskomfort, në shqetësim, kur po shikon në të majtën time, veç këqëre, deri ku po vazhdon, do me thonë, grumbulli i mbeturinave. Këto normalisht përgjithsi ka se cili prej personave që e shfrytëzon plazhën, mirë po menoj që përgjithsia ma e madhe është e institucioneve mos me lonë me u kriju një gjendje e tilë, këtu po vrejët që nuk është pastru te për mëti, absolutisht e të mërshme, plastik në tona ond, shtire e të shmeknej, te për shumë po të avëronë synin, me cilën komun ke vesë kjo, me cilën bashki? E kena të pa qartë me cilën bashki është, me Gjos e Rogozhinës, i bojmë apel krye bashkijaku të Rogozhinës me intervenumbre, me angazhu një ekip, na shtapën një gjysë dite mujnë me eliminu këtë problem, pa qëre që kënej vesk, qëre, absolutisht e të mërshme. Qka po e vrejna, është që zakonisht ofër grykderdhjeve të lumenjve të ndryshëm në për bregdetin shqiptar, po ka hapsira tila të mbulume me bërlog, me plastik dhe jo vetëm, qëre deri ku pëshkon. Do me vonë jena të folë për një 300 metra minimum hapsirë, e mbulu me krejtësisht s'po dhëmë gjdo plomë, po që shpeshini edhe vetë një pjesë shumë e modhe, e mbulu me bërlok, qërë edhe knej, ka të merë, qërë dejt e berati atje e ka bërlok, vazhdimisht, qërë so plastika knej visk, qërë, hajde, Hajde, afro, hajde qëto këqëre, se kur po afro është, po e ki ma bizarre eksperiencen, alo ma rau, qëre, do me thonë jena 4-5 metra ljarg bregdetit aty ujit, se bregdet është edhe që kjo pjesë, si do qoftë qërë më rëso plastika, po më duket sikur me qenë kjo në i farë deponie ilegale, me i marë për i shpijav, me i pru, me i hedhë qëto. Absolutisht e të mërshme. Apo bajtosh visk që kjo du të me konë një prej pjesëve matë ndotëna që i kena po prej bunës atje ku kena fillu rukëtimin e deri këto, jemi 15 km ofër Divjakës, që kjo du të me konë me ndotëna. Apo menon? Soj për këtë bregdetit. Që kjo dhët me konë hapsira ma e gjatë, me mas shumë të bërlog dheri qëtashti, absolutisht e të mërshme. Njerës, për ndryshe, une Visari Berati e kena njës një rukëtim për gjatë bregdetit shqiptar në kom, dheri qëtashti kena bo 150 km, kena me i bo potencialisht ma shumë se edhe një herë që kaqë për me më ri deri në Tonga atje në Kufi me Greqin, për me nejtë në rjeva me
zhvillimet dhe udhtimin ton, hajtë një follow. Unë jam Burim Pacolli, me qëtë emër, më gjeni në krejt platformat në TikTok, jena të postu shumë, boma një follow në TikTok, Burim Pacolli, krejt kontenti publikohet edhe në nacionale video, emër me cilin po ashtu më një mena gjithë në krejt platformat. Qëre këtu, qëre? Qëre? Ka të mërë veska.